Në emër të Zotit të gjithëmëshirshmit, të shmit më shirmavi, paqa e Zotit qoftë mbi ju. Femen jamel mithkale dherretin khajrejere, wa men jamel mithkale dherretin shërrejere. Kush bën mirë sa grimca e atomit, do të sheh, dhe kush bën mirë sa keq, sa grimca e atomit, prap, do të sheh. Prandaj, jeta në këtë botë është një bumerang, e cila vetëm sillet. Prandaj, nëse bëjmë mirë në kohët më të vështira, ato mirësi do të na kthehen tek ne. Dhe nëse bëjmë keq, të këqijat do të kthehen me të keqen. Paqja e Zotit qoftë mbi ju.